Mam i tira tensioni sa ja thash. Mua më ratë fiks sa e pash. E dhe filloj sa bubuzhela. E sa lek lak lek që e këtu që qa t'ju lafose, luma i që se vdaloset. Do thoni ju. Do thoni ju me ka martua kjo. E gjë. E gjë. Jo me jensën dhe e kokë dyll. Jo me jensën e... Unë jensës i dhash duart i thash ti në rrugë tënde, unë rrugë tënde, i këna lere atë.